Atër që tu prej krejt këtyne, kemi menuar vetëm edhe qepe. Që s'po ma lënë qepe Lena se e din që s'kam qepe. Qepe huder. Jo, kur janë t'gatune i konsumoj qepen, një hudrën jo, nuk e dua t'gatune, nuk më pëlqen. Ta shtu në këtë rast me qep, kena mishtu vlerat e antibiotikut natyral, edhe që to e largujmë që mos me na pengu. Me thonë, ja këto, këtë ngjyrat e mundshme të perimeve, dhe në të gjitha këtë sasi, përveç që ka shumë vlera minerale, vlera ushqyse, vitamina, është një probiotik, një shpëtimtar i organizmit tonë. Në këtë tenxherën kemi hedhë 1 litër ujë dhe 1 gotë uthull molle, 150 ml uthull molle, 1 lugë gjys krep, pak piperci edhe kemi shtu për aromë edhe gjethen e tafines. Pak të anuzim, pastaj kur dojmë e konzervu e shtojmë po. Tash kime këthy krejt këto në këtë sasi. Mos harrojmë me respektu kamerën. Qa ashtu? Qa unë përta heki këto? Më thonë gjyrat më shtashihen, edhe masi. Majtë, qartë. Mos ja këthe vetëm kamerës. E qish me mojnë. Është për kameti. Më për përlaj sarandën. Pa vajle, për shikus, për vlona. Mirë, më thamë valë, veç sa ka fillu një me vlu. Sa minuta tha që duhet me zi? 5 minuta. 5 minuta që është sepse nëse e la ma shumë, mundën me u zbut ma shumë. Për mos mu zbut ma shumë, kush i don pak ma të buta dhe ka me ungër ma shpejt edhe don mi u bu ma shpejt, për ndryshe në këtë form preferohet 60 dit milun pa i hop. 60 dit? Po, për mu fermentum, kushto mjaftushëm, thash për dimet. Veç pak. Apo të shprejs me ungër. Unë edhe nesër, mas nesër ka me ungër. Jo, në thanë këtë form, mënyra e konservimit në këtë form, për ma arrit pikun e fermentimit, preferohet me lanë deri 60 dit. Ti mere këto, prite 60 dit, e 2 minuta. Po banë. Edhe një problem, se kam sasit mjaftushëm. Okej, u kry, marrë veshje do me thonë këna po.